Qyre, unë kom qef mos me dal Henry. Edhe unë kam qef mos Po me atë dal. pjesë nuk më takon me kështu se Unë më doket kam- vetja si strateg i bastores që e kam bo do tjerë me mu që shtu me në që del me e më doket shumë e pa drejt. E dakord, e kuptova. Veç për që ata s'kom qef me dhonë përgjigje kur të Dakord. pyet. A, hiç s'kom qef me dal, se meriton ai djalë me dal. Jo, është shumë çun i mirë. Vërtet. Po, është edhe i zgjut. Po, jo, unë e du shumë, është shumë djalë i Shumë mirë. djalë i mirë. Sidomos një nga këta do të me dal pa tjetër. Po, nga këta më ka për del pa tjetër, po. Ndoshta edhe Kam Sara qef, del. Po kupton se nuk e di. Nashta, publiku është shef, Ndoshta edhe Sara del. qef shumë me dal Sara. Mos të ma qef se ato dy tjerat që erdhë. Po edhe gjo që si dihet, se alo s'u vendos, nëse unë jam prapë televotim, a kupton? Po pse? Se sfida ka mu zgjidh fitusi, motra jam. U zgjodh pra? A u zgjodh fitusi, i vare ato aty? Po, tash ti të këqyru, nashta thot, u kthe lojën e ka fitu dikush tjetër. Kush e fitoi ma? Po, qa di unë nuk e vendosi atë, e vendosin ata, qofë se ka diçka, po thom se, qëre, nuk bë me kon, mu nuk më pëlqen me kon comfort zone, apo të thojza, se unë e pres gjithçka në këtë vend këtu. Kishit rregulla për para. Po. Ju thanë rregullat e lojës, mos bëj këtë, Po, mos bëj jo, mos atë. jenë ato tema se s'po më kupton që apo du me thonë, apo kupton, po du me të thonë, unë edhe kur jam fitues, nuk e pëlqej comfort zone-ën, tash më janë nisur me Me apo nejtë kupton, jam fitues dhe pik, po. Unë prap menoj se nuk i dihet, apo kupton, çdo gjë e këtu Mirë, ti je i ndodh, përgatitur, thua Po, ti. Jam i përgatitur për çdo gjë, dakor. Po, fiks, apo Po ti kupton. sfidën në sytë e mi e ke Po, e fitu. kom fitu të pastër edhe qashtu, edhe atë ja thash edhe unë aty kur kesh, edhe menoj që e kom pastërt. Pasandel, shkalafit. Po, Vanesës, kur i thash, thash, Ndri, thash, thash, knaqët. Më shumë, I ka ikë truri. Mirëmbrëma. Si ishin balerinat? Alison, ma e puqat. Ec më tash i lej ato something, ato ishin yje. Ato ishin super yje. Prandaj pra po tham ishin something. More than something. Ishin femra të kompletuara. Po. Artiste. Jo vetëm artiste. Femërore, femra. Po normal se belly dance mashkullore. Po pra, po ishin femra, po jo something. Ishin all of it. Po e coni ata, sillën në herë, aba jo, a. S'ta prunën në arabin, a. I kishin Ua, bërë kanë kërcyer çunat për mua që Po, hajde, hajde. Kush kërceu? Romirio. Kërceu, a? Ë? Ti ndjen energjitë, e? Po, sot e ndjeva një energji shumë të mirë për te. Jo, po në përgjithësi them, jo për meje. Po, e ndjen. Gafore. A, ti je gafore. Okej, got it. Ti ndjen. Çunat gafore janë shumë të mirë. Une e kom një gjo. Kur jepi diçka, me dasht me rrejt dikon ose me gënjy, kap na shpejt. Po e kam edhe i gjo të mirë. Asnjë njeri në botë, deri sot, Kur e di që është të rrejt, E dallon. Nuk ka mujtë më më rrejt se Po, ku pra, ndjej, apo nga e di, energjia. ose ku ka energji të mirë, e ndjej. Ke intuit fort, pra. Po, e di direkt. Kush pe lun fake-in, kush është real. Me njerë e di. Është fat i madh ajo. Po, fat është. Është fat i madh të lindësh me atë aftësi. Është fat i madh, po s'besojnë fatin, besojnë Zotin. E pra, Zoti, dhurat nga Zoti është. Sa pas ka bi miu sot. Po mirë, shumë mirë, janë gëzuar. Kanë kaluar mirë. Harrun lojën. Pak të dolën një orë nga i vorbulla e intrigës. Po, ku të shtin ato intrigat. Po, e të mërshme. A po vjen në Bujar mre? Po, lloj, po. Se ngrim tash. Me mu deri që tash. U bë shumë ftohtë, ke dhe një ujë tjetër këtu. A, kjo do t'i mbledhim mëngjes këta. Apo është i... Jo, po unë ku e kam ujë? A, e kam këtu, më fal. Po i pak që të të zhoku dhe enë. Oh. Mirë. Po, ma mirë. Shërë, u tash i iku aq. Unë piks, a është? Të është në piks ajo? A? Të është në piks? Gjaku është. Po. Qa botë? Hiq, apo diskutim. Një diskutim interesant, jo. Dita ime parë. Po, qelë. Po, i qetë, po. Henry, rregullo mikrofonin. Zhaku, rregullo mikrofonin. Okej. A do gajmë në i sena, qa do bojmë, mam? E po qysh në erdhën ushqime tjera, alo, këty nuk kishin ardhë Është e gjitha. kuq ky i Ka imi. ardhë gjitha Është këty trita, na është e jo. kuqe. Mos e ke fik, me. Nxeve i herë edhe e kja baterinë është në plan. Ah, lasë. Qëre poshtë zotin e flutra erë të one. Filiveza, ha? Jo, A, qëre flutër e. U jetë. E bukur është e flutra. Puno mikrofoni, nuk e di çka ka, s'ka dritë fare tash. Ma jap, ma jap. Jepi bujarët e. E këtë po diskutoshim, që ishe një dëgjues shumë i mirë ato ditët e mia të para. Faleminderit sa. Po në i sen jashtë ferma, a ka se më interesu në i sen jashtë ferma. Ka se më, që do me ti ti? Pyt. Pyt dhe do gjesh përgjigje. Në i sen pushimet, ku keni qef mi bo. Pushime po bëj këtu unë luks Po fare, pe di, komplet. për pos fermës, Unë jam shtet në vete këtu bashkë me Alla, Henry. unë këtu.